Pas kira plejte, mirë se vini video në re, sot kam kallëzu se qysh me ndryshu zonin tanë. Ta më thonë, mujna me bo zonin pak ma t'holl, Ose mujna me bo zonin pak ma trash. Këtë kjo ka më bo me një efekt në Premiere Pro. Që ke video i shkon interesant për njerëz që hala nuk i ka kohë për vërteti, edhe do me ndryshu zonin veti, dhe më thonë do me bo prej ma t'holl në ma trash. Sa më shkurt, mes me ju marrë edhe juve ku, e kam një video qëto që e baj drag and drop në timeline. Nëse nuk e ke kriju sekuencë, mënesh me kliku CTRL në, që e hap dritorin për një sekuencë 3, edhe qëto mënesh me bo për shembull 11:24 frame, nëse 5:30 ose edhe 6:10 nëse e kiti, edhe ja lënë emër qëto që është mirë me dallu se në cilën sekuencë të punu. Edhe në këtë rast unë e kisha pre zonin ku po du me e jaqit efektin. Ta shkej që kemi bo është me shku te effects edhe me lyp një efekt që e ka emrin pitch shifter. Edhe qëta e bën drag and drop te audio këto. Edhe ta shkojna te effect controls këto, edhe shkojmë poshtë e gjojmë efektin. Tani këto hymë te custom setup qëto edit, edhe mas pori i ki 4 presetat që mundesh me i provu. Do më thonë është Angry Gerbil, Deathly Ill, Stretch edhe The Dark Lord. E klikon në presetin edhe nga videon se qysh po duket. Po nëse kjo preset nuk pëlqen, mundesh me bo presetin e dytë e tjerë, po në këtë rast s'po të pëlqen asnjë preset, mundesh me i ndryshu sanët vetë. Për shembull, nëse e bën onën e majt që slide, zoni ka me të trosh, nëse e bën onën e djathtë, zoni ka me të hallu. Unë në këtë rast për shembull në fillim e kisha bo për shembull onën e majt, edhe shkojmë tani te precision. Ç'është thuhet be? Precision. Edhe tani shkojmë te precision, këtu i ki 3 mundësi. Ka mundësi që ju e keni bo me select direct low precision, ju e bani high precision. Tani shkojmë edhe te pitch settings, ka mundësi që ju nuk e keni tick që ta. Mirë është me bo tick, use appropriate default settings, se këti rregullon vetë automatik, edhe e klikon X, edhe në këtë rast neve në ka trash zone. Pas kira plejte, mirë se vini video në re, sot kam kallëzu se qysh me ndryshu zonin tanë. Po prapë nëse s'pëlqen, shkon te edit edhe e ndryshon numrin pak. Ose për me bo ma t'holl, veç e ngren onën e djathtë edhe zoni automatikisht bëhet ma i holl. Oke njerëz, shpresoj që ka pëlqyer kjo video. Nëse të ka pëlqyer, mos harro me bo like, po që doni mi bashku channelit për 10.000 subscribe-a, bëni subscribe edhe na shihem në videon e ardhshme. Peace out.